Na to pa mi ku koa zëtë shpije, ku përgjigje për kosh, kule që e tojmë nga me fjallë tjera, ku është i zëtë i shpijës, aty shkojmë punë në regu, aty respektohet gjdo gjokë, aty respektohet koti familjar, aty respektohet besimi, aty respektohet puna. Do të tëtë aty ku koa zëtë shpijë. Po i zëtë i shpijës nuk përgjigjet vetëm kur vjeni musafir, pa e përgjigjet edhe për dëbëmet e gjdo antarit familjës, ajo është përgjesi, po ajo është edhe ajo që i pranon gjavdatat edhe falenderimet të i sejcit, do të të është që zëtë i shpis, e organizon jetën familjën e vetë, edhe në Kosovë. Kosova është tipike, duhet të ketë një njëri i cili e me përgjesi, do të prezidenti i Kosovës duhet të zgjidhet për i popullit. Prezidenti Kosovës duhet me qaj një figur e fort, e cili udhëhet me sistemin politiko-ekonomik të vendit. Ajo është përgjegjësi. Sot neve në ndodhin gjona, ndeshet një bjeni ljurë, ndeshet një ndërtes institucionali. Kush është përgjegjësi? Asë kush, në fond të jo, është përgjegjësi ati. Vdesi njerës, nuk përgjegjët asë kush. Se nuk ka sens përgjithsisë, s'ka përgjithsisë. Dhe ato familje, ku s'ka zëtë shpije, një djallë shkonë onën tjetër, tjetër plenë deri t'i konora 12 e shkonë onën tjetër, këthejt në gjysë natës, nuk din ku shka, dhje policia të dhera, edhe shtu është tjetër. Edhe unë mendoj se kërë shembul i dytë është ajë që ne në ndodhë në Kosovë. Na jemë njerës që vetëm duke ju falë diso traditave kontore që kërë na funksionurë, se i përket shtetit është shembuli maj keqë i funksionimit ligjit edhe shtetit.